Këtë recetë e ki nga gjyshja. Po, po na ndërkohë fillojmë, gatuajmë gjeve dhe flasim. Zakonisht brumrat i kam nga gjyshja. Brumrat i ke nga gjyshja. E përshëndesim gjyshen shumë, unë shpresoj që ka me dalë pogaçja ashtu si i del gjyshes, se gjyshe din me kanë pak kritike nganjëherë. Edhe pse është lodhë. Po, që mundesh me... Po. Është lodhë, kohëve të fundit me shëndet, mirëpo këshillat e sajna çdo herë në jetë, më kanë bo dobi. A e bën recetën komplet si të ka thonë gjyshja, a e ke ndryshu? Brumin. Brumin komplet. Gjëra tjera, gjyshja em nuk ka apliku fara qia. Okej, ose fara zeza, ose... Po. Po. Farën e zezë e ka përdor, mirëpo këto tjerat, jo. Edhe telin nëse duhet e ke aty dhe do jo, apo mjafton me lugë? Mjafton kjo lugë. Okej, ke hedhë tri po, vezë. Po, e kemi kosin e shtëpisë. Kosin e shtëpisë. Një gotë kos shtëpie. Po shihet në këtë format e kam bo. Po. Krep. Po. Unë po t'i largoj që ta liroj edhe vendin për kamerën. Kjo është soda bukës. Krip, sodë bukës, fara qia, një lugë e madhe gjella, po? Edhe... Mujmë sipas dëshire me vendosë dhe më shumë. Po. Krejt varet sipas shije. Fmijtë e mi gjitha llojet e farave që i qes në brumna ose në salata ose kudo tjetër, i konsumojnë. I konsumojnë edhe fare, nuk, po. Nuk e kam problem. Tash tu arsytu te Lena, na po hajmë tradicionale, po fara qia i kemi vendosë. Po. Vaj ulliri, një lugë? Apo më jo, shumë? Jo, tri po i qesim, po. Masës i jep një shije ma, ma të butë. Po. Vendosim edhe pluhrin për pjekurina. A është, jo, me prejardhje nga Peja, po, a jo? Jo, nga Prishtina. A nga Prishtina, burrin e ki nga Peja. Burrin nga Peja. Tash, a është kjo recetë që e ke mësu nga ana e Pejës, apo... Sara, pas përfundimit studimeve, atëherë jom martu. Me krenari e them që kuzhinën e kom pas për, Gjithmonë. Të mësume qysh në fillim para martesës. Edhe, edhe jam krenu edhe si në aspi fushën e profesionit që e kom pas, po dhe po, pjesën si nuse, e kom pas guximin gjithçka me eksperimentu. Se e kom, e kom prej vegjlisë, është diçka që duhet. Tash e shoh dhe te Rejani që nuk i priton. Po. Ki edhe Nilin edhe Bletën, fëmijët tjerë, a kanë fillu me mësu në kuzhinë me ty? Me servu i kemi, Nilin e kemi me servu, me palos gjëra. Bleta hala e vogël. Bleta është hala e vogël, po ke parasysh po, që e kemi, e kemi llastu pakëz. E vetmja vajzë. Po, hareja shtëpisë. Vajzat, s'ka si vajzat, lugët i ke atë gjithë.